thjesht ndjekim atë këngë, por nuk do ta marrim Kanye West si një njerëz, të cilin duhet ta dëgjojmë për çfarë thon. Dhe jo thjesht Kanye West, por dhe njerëz të tjerë që na shesin mund edhe në Shqipëri, sepse nuk është se ka ndodhur thjesht Kanye West. Kanye West është një figurë shpeshherë qesharake, shpeshherë, domethënë, e dim edhe nga lajmet, që shpeshherë prodhon këtë pjesën e unë të ta quaja humor, po të ta quaja e një lloj humori, mund ta quajmë. Ne do thoja që për të rrequr vëmendjen. Për të rrequr vëmendjen. Sa deklarata provokative, zakonisht bën deklarata dhe gjatë kohës që kur ka zgjedhje politike, merr një krah politik, po nuk e merr, nuk besoj se merr njëri seriozisht, nuk besoj.